Mbrëma mishë të News 24, rikthehemi si çdo të diel për të diskutuar mbi atë çfarë prodhoi kjo javë sportive me një produkt 100% vendas, kombëtarja zbret në një fush për të bërë një tjetër test miqësor atë kundër Katarit më 9 nëntor. Pas një jave me rezultate surprizë, një pjesë e mirë e futbollistëve të Abisnes Superiore veshin sërish fanellën kuqezi. Për gjitha këto kam kënaqësinë që sonte në studio të diskutoj me Dritan Mehmetin, ish trajnerin e Partizanit. Tani mirëmbrëma, mirë se erdhët në Sport News. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Emri i madh Partizanit tani personifikoheni me ngjyrën e kuqe. Normalisht, sepse kam vite që kam kontribuar për atë skuadër dhe normalisht të doja që gjithmonë ta shikoj aty ku e meriton, sepse është një klub legjendar në futbollin shqiptar. Me ne në studio është edhe Rezar Dabulla, ishtë futbolist i Tiranës, praktikisht kemi bërë një derbi në studio. Dabulla, u bëko që jeni komod në studio, për më tepër tani keni zbritur dhe skuadrën e Partizanit nga Kreo. Shpresojmë këtë mbaroj kështu, si që është. Mirë, me ne në studio do të jetë edhe një personazh shumë i rëndësishëm i futbollit shqiptar. Bëhet fjalë për Armando Cungun, trajneri përfaqësueses unën 19. Profesor, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju për ftesën. Pas pak do të na bashkohet edhe futbollisti i Kombëtarës dhe kapiteni i Vllaznisë Denis Gurista. Mirë, do të ndalemi fillimisht te Kombëtaria shqiptare, do ta nisim diskutimin me profesor Cungun. Profesor, duheshin miqësore të tilla që të shihnim në radhët e Kombëtarës të grumbulluar tre futbollistë të Vllaznisë. Pse është kaq e vështirë që lojtarë të kampionatit shqiptar të grumbullohen dhe të jenë pjesë e Kombëtarës sa? Çfarë i mungon futbollit vendas? Jo, besoj që është një vendim i mirë, jashtëzakonisht i mirë, që për mendimin tim duhet përshëndet dhe përgëzu trajneri reja për iniciativën që mori, pra çka do të thotë se në fokusin e trajnerit reja Superliga Shqiptare, ose më saktë futbollistëve Superligës, kanë qenë gjithmonë në vëmendjen e tij. Jo rreth herë dhe ka qenë prezant në stadiumet shqiptare për t'i vëzhguar në përgjithësi në ndeshjet, po thojmë na derbi, nëse mund të them kështu. Në ishte forta, dhe ka kanë prezent për të vëzhgu dhe për të marrë vendimet e duhuna, sa i përket edhe lojtarëve të cilët mund të jenë potencialisht prezent në vazhdimësi për ekipin e parë, për të ndihmu kombëtarën tonë në eventet e rradhës. Erdhën ndoshta edhe momentet e duhuna, ose më saktë ka kanë një program, nëse mund të them kështu, i detajuar, edhe të ndeshje miqësore sa i përket edhe Arabisë Saudite dhe Katarit, për të fokusuar 100% sa i përket futbollistëve të superiore shqiptare. Dhe këto dy ndeshje besoj se kanë me të vlerë jashtëzakonisht shumë trajnerit, për të kuptuar dhe për të arritur konkluzionet e duhura se cilët do jenë lojtarët e cilët duhet të jenë vazhdimësi e kësaj kombëtare në ndeshjet në vazhdimësi apo në eliminatorët e rradhës. Profesor, për të shpëndar pak bisedën në studio, Mehmeti, më është dukur Partizani si Bayern i këto kohë, ka 5 futbolistë grumbulluar me Kombëtaren. Është një shumë e mirë, sepse të gjitha ata që janë pjesë e Kombëtarës, jo vetëm lojtarët e Partizanit, por është një anë pozitive që Federata Shqiptare e Futbollit ka marrë iniciativën, por dhe stafi dhe trajneri reja, si që tha edhe Armando më përpara, jep më shumë impuls dhe motiv për ta rritur cilësin e kampionatit të shqiptar, sepse është një nga faktorët kryesor dhe arritja maja e çdo lojtari, pra prezantimin në fanellën e ekipit kombëtar, dhe kjo merr më tepër vlera kur kemi të tilla prezenca nga, jo vetëm nga Partizani, që është shumë pozitive në aspektin personal timi, sepse i kam trajnuar këto lojtar, por edhe shumë lojtar tjerë nga ekipet Superligës që e meritojnë dhe mund të jenë pjesë apo afër grupit kryesor, sepse me të vërtet kemi shumë pak diferenca dhe në këtë aspekt rritet edhe cilësia e Superligës dhe motivimi shumë më i madh për këto element cilësor që janë bërë pjesë e ekipit kombëtar. Dabulla, sa na shërbejnë këto miqësore, sa reale janë? Unë them që jemi të vonuar tek ajo pjesë. Këtë lloj se ta themi kombëtare, duhet ta kishe bërë më shpejt. Edhe mendoj që edhe po të kishe bërë më shpejt dhe kjo kombëtarja të kishe bërë atë në kompeticionin që kaloi, nuk do bënte më keq se kombëtarja. Edhe unë mendoj pasaj tjetër që ka ardhur koha që ne ta ndrojmë trajnerin e kombëtares. Për dy arsye në mendimin tim modest, që rezultate jo të mira në kompeticionin që kaluam, edhe mosh shumë e madhe. Futbolli evoluon,
me shpejtësi shumë të madhe. Unë mendoj që ka ardhur koha që të gjejmë dikë tjetër më të përshtatshëm për ta çuar kombëtarin shqiptar në një stat. Okay. Do ta diskutojmë dhe çështjen e trajnerit pak më vonë. Mirë, ne do të ndjekim një insert për kombëtaren shqiptare dhe më pas do të rikthehemi për të diskutuar në studio me profesor Armando Cungun, me Mehmetin dhe me Dabullën. Si rallëherë për pak më shumë se 3 javë, kombëtarja shqiptare ka 4 ndeshje miqësore. E para u luajt kundër Arabisë Saudite më 26 tetor, me takimin që u mbyll 1-1. Ishin kryesisht lojtarë nga Abisne Superiore, të cilëve ju dha mundësia të tregonin veten për shumë minuta. E tillë do të jetë edhe miqësoria me Katarin më 9 nëntor në Marbella të Spanjës, ku trajneri Edi Rea ka ftuar të gjithë lojtarët që aktivizohen në futbollin vendas, përjashto vetëm 2, portierin Arlis Shala, i cili aktivizohet te Drenica në Kosovë, dhe Kristal Abazajn, me sulmuesin i cili luan me Istanbulsporin. Ky fundit është një rikthim në kombëtare. Partizani është ekipi më i përfaqësuar, me 5 futbollistë: Hadroj, Bitri, Rapaj, Skuka dhe Cara. Reja dhe stafi i tij kanë përzgjedhur 4 lojtarë nga Tirana: Ismail Gecin, Deliun, Kallakun dhe Xhixhen. Nga Vllaznia, përveç dyshes Gurishta Hakaj, një bilet për këtë miqësore siguroi edhe Herald Marku. Në konferencën përshtyp, Reja pohoi se miqësoria me Katarin do të jetë një test shumë i rëndësishëm, por t'u dhënë një mundësi lojtarëve që të tregojnë se e meritojnë të ardhmë një ftesë nga kombëtarja. Numri 1 historit kuqezi vurin theksin se nuk ka kombëtare A apo B. Kush vesh fanellën kuqezi, duhet të jap maksimumin. Mbetet për të parë nëse Reja do të gumbullojë ndonjë lojtar nga Superioria për dy miqësoret e tjera, me Italinë më 16 nëntor dhe me Armeninë më 19 nëntor. Ndërkohë, nuk dihet nëse Edi Rea do të rinovojë, pasi gjatë daljes së fundit pohoi se nuk ka asnjë zhvillim në lidhje me bisedimet. Mirë, jemi rikthyer në studio. Profesor, ka ardhur momenti dhe dita që trajnerët e Superligës të ankohen për grumbullime të tilla. Trajneri Josa është shprehur i shqetësuar për para sfidës me Arabinë Saudite, gjithashtu dhe Kolela. Por lojtarëve apo trajnerit, kujt i shërbejnë më tepër këto lloj grumbullimesh? Po tash është një pyetje në fakt pak e vështirë për mendimin tim. Sepse në fund fundit gjithkush bën llogaritë vetë. Unë jam dakord edhe me trajnerët e superiores. Apo në rastin konkret siç citut edhe ju trajneri Josa, po si në fund fundit ai mbron interesat e klubit vet, të ekipit vllaznisë, siç mund mbron çdo trajner i superiores interesat e klubit tyne. Sepse llogarisë në këtë lojtar, në fund fundit janë lojtarë të cilët kanë marrë tonin e ekipeve deri në këtë moment dhe një damtim ndoshta i kënë lojtarëve mund t'i pështjellojnë situatat në ekipet e tyre dhe mund prishin ndoshta edhe balancet e ekuilibrat. Po që se si në finale, nëse mendojmë kështu, besojmë se të gjithë jena dhe akord, sepse në fund fundit po kontribuojmë për pas një kombëtare, në fund fundit po kontribuojmë për pas e përfaqësimin e duhur sa i përket, nëse mund të them kështu, ndoshta fjalë e madhe kombit, por mendoj që kombi shqiptar. Kjo që është një diçka më mallore se të kenunit në një klub apo mendimit për përfaqësimin e Superligës shqiptare. Kështu që këtë aspekt jam i bindur që edhe trajneri i ose apo gjithë trajnerët e Superligës bin dakord dhe janë pro kësaj si thonë grumbullimit apo përparësia që ka kombëtarja shqiptare, pavarësisht problematikave apo shqetësimeve që mund kënë këta si trajnera. Në fund, e rëndësishme është që këto lojtarë të evidentum të klubeve që janë grumullu, të japin kontributin e tyre maksimal për të shërby aja që ka është më kardinale, cila është niveli më i lartë apo ëndra e dëshira çdo sportisti, po qoftë edhe trajnerit, për të kenë pjesë kombëtare shqiptare. Dhe kjo është objektivi i vetëm dhe kryesor për mendimin tim. A është korrekte që këto grumbullime të bëhen me trajnerin Reja, duke qenë se ardhmja e tij nuk është ende e ditur? Këtë nuk e dina, asun që jam të prezent nuk e di, se si cila është e ardhmja e trajnerit Reja. Aja që di, me thanë, është sepse është në kontratë, vazhdojnë të jetë në punë, dhe profesionalizmi kërkon që deri në ditën e fundit të mundohen dhe të bëjnë maksimumin në aspektin profesional për ekipin të cilën është në kontratë. Dhe trajneri Reja është një profesionist i vërtet dhe po e tregon këtë gjë, pavarësisht se cila mund të jetë e ardhmja nesër e trajnerit. Pra, ai ka një projekt, ka një ide dhe në fund fundit edhe nëse nuk mendohet për të vazhduar me Rejen, ai vazhdon punën për të lënë një trashëgimi mbrapa ose për të lënë një individ apo një brez
sa më shnosh i shërbejnë kombëtarës shqiptare nesër. Çka do të thotë, është edhe një kontribut i padiskutueshëm edhe tani e tjera në këtë vërtetësi, kështu që unë kështu e mendoj. Profesor, po ju ashtroj ndryshe pyetjen, a ju si mendoni, a duhet të rinovoj trajneri Reja? Përsëri, është një pyetje për mua. Dua mendimin tënd personal, duke qenë se ju jeni një ekspert i futbollit shqiptar, kështu që. Duhet të presim se unë jam përfot të krahë gjithmonë i trajnerave. Në rasti konkret. Gjithsesi, nuk duhet harrojmë atë që ka bërë Reja dhe punën e mirë dhe rezultatet e jashtëzakonisht mira që ka pasur se janë përgjithësi, sepse në fakt na shpesh herë harrojmë gjërat e mira, harrojmë sukseset, por gjithmonë jemi të prirur për të kapur në mua më thon në situata të jetëkëndshme dhe aty të fokusohen, sepse është edhe drejt nëse të fokusohet aty, sepse në fund fundit kërkojmë maksimumin, në fund fundit kërkojmë përmirësim dhe të ecim para. Po gjithsesi mos harrojmë se Reja është trajneri që i cili ka gërmuar më shumë piksa si trajner tjetër në historinë e futbollit shqiptar, mos u gabosh. Qofsha i gabuar, jeni ju gazetar që mund më hellni poshtë këtë gjë. Pra do të thotë se ka bërë një punë shumë mirë, do të thotë që ka gërmuar shumë pikë, do të thotë që ka kaluar Shqipërinë në një fazë që ishte nelt për të përballuar me ekipe të niveleve tjera, jo ekipet e cilët shpeshherë kena kanë gjithmonë vendi i fundit, i parafundit, jo rrallë herë, pjesën më të madhe të historisë. Që kjo është një sukses që i dedikohet trajnerit të Reja, besoj bashkë me stafin e tij. Pavarësisht që edhe ne jena të gjithë jo shumë të kënaqur për ndeshjet e fundit që kombëtarja shqiptare zhvilloi, si pretendoshim dhe ishin ekipe potencialisht të shumtë në për të marrë diçka më tepër dhe për të bërë një paraqitje më dinjitoze dhe pikë më tepër sa i përket ndeshjeve të fundit, dy-tre ndeshjeve të fundit. Sidoqoftë janë situata që ndodhin, mos harrojmë edhe problematikat, dëmtimet që ka pas, sidomos në reportin e mbrojtjes, ku mund të kenë edhe reportin e mendimit të mojë konsoliduar i ekipit tonë, dhe nuk janë pak mungesat e tila, ashtë më tepër, kur për një periudhë të gjatë, një trajner stabilizat një formacion, një fizionomi lojet, një mënyrë lojet, me këto individ dhe në një moment caktuar, nëse mund të them kështu, ndërtoni kala dhe dëshemet kalaja, nuk ka pak për dëshem të emailet e shtëpisë. Unë kështu i quaj mbrojtjen. Megjithatë, këto janë gjëra që ndodhin në futboll. Nuk mund të pretendojmë Shqipëria është e vogël me mundësina të vogla dhe nuk është lehtë për të mbrojtur dy apo tre lojtarë të kryesorë të mbrojtjes tonë. Dhe ti mund të thuash. Profesor, më lejo ta shtrem pak se diskutim dhe në studio me Mehmetin dhe Dabullon. Thuhet që në futboll rezultatet vendosin gjithnjë, sidomos për të ardhmen e trajnerit Mehmeti. Pse diskutimi është ndryshe me trajnerin Reja? Pse është e vështirë të merret një vendim konkret? Pra do të qëndroj apo jo? Pse po pritet data përfundimtare për të vendosur të ardhmen e tij? Atëherë unë mendoj edhe e shikoj në këtë vështrim ndryshe, janë shumë faktorë që i vënë një pikë pyetje shumë të madhe trajnerit Reja për pos faktit edhe eksperiencës së tij. Shumë të madhe dhe punës shumë të mirë që ka bërë me ekipin tonë kombëtar, por mendoj që mosha e tij plus edhe elementet që ka pasur element me mjaft cilësi dhe nuk ka arritur dot, mendoj unë, në momentet kyçe t'i menaxhoj ashtu siç duhet dhe të formoj atë grupin apo skuadrën, sepse po t'i marrim si individ, skuadra ka pasur element me cilësi shumë të mira dhe dijen cilësitë e tyre ku luajnë me skuadra me mjaft emër, por mendoj që ekipit kombëtar ka munguar ai grupi, ai personaliteti në fushë pra për të marrë rezultatet, uria për ta marrë dhe ndoshta këtu mund të ketë humbur pak trajneria për sa i përket personalitetit dhe urisë që këta lojtarë duhet me patjetër për kontingentin që i kishte ekipi kombëtar, me ato rezultate nuk përshkon dhe mendoj që trajneri Reja ndoshta këtu e ka humbur atë betejën për të marrë një rezultate, sepse mendoj që kemi pasur edhe favorin për sa i përket edhe shortit ka qenë favorin ton dhe sidomos eliminatorët e fundit nuk kemi qenë aty ku duhet edhe me prezencën, pra mund mos kesh rezultate, por kemi pasur oscilacione për sa i përket edhe lojës dhe sidomos menaxhimit të disa elementëve shumë cilësor që kemi. Dabulla, a do të ishte më korrekte të themi që këto miqësore, por dhe ato që do të luhen mes Italisë dhe Armenisë, të ishin në funksion të trajnerit Reja, qoftë edhe Reja nëse do të qëndronte, por të paktën opinioni dhe lojtarët të ishin në DNA të trajnerit që do t'i drejtojnë të ardhmen? Mund të bëjnë të dyja variantet, dhe mund të qëndronte ky se duhet marrë kontratën dhe të ishte
të ishim dhe të ishte dhe i profesionist deri në fund, ose dhe mund të mendoshe për atë që do të zvendësonte. Por tani tek pyetja jote që bëre përpara, tek pyetja jote që bëre përpara tanit që nuk diet do rri apo do rri sepse akoma federata nuk ka një plan tjetër për ta zvendësuar. Ky është problemi kryesor. Kurse për arsyeën që duhet të rri apo jo, pra, thashe, mendon se duhet unë mendoj që duhet të zvendësohet. Jo, federata nuk e ka zvendësuesin e tij. Nuk është as nuk e di fare se nuk ka plan fare për këtë pjesë. Pak me atë që shoh unë. Nuk e ka ide, nuk ka një zvendësues më fjalë. Dhe prandaj po pret, po shikon apo do ose mund të rinovoj edhe me këtë që është. Kurse sa për punën e mirë, më flasë për aktualitetin. Se punë të mirë mund të ketë bërë, puna është çfarë bëm kompeticionin e fundit. Gjim katastrofë në gjithë anët. Në çdo aspekt. Unë tash sado profesionist jetë reja, po shmosha e madhe. Edhe unë nuk pretendoj që një trajner i kombëtares, marrë një lojtar që është me këmbën e djathtë, luaj mërë si djathtë ta fusë mërë si majt. Nuk ndodh kjo në rradh ndodh në ekipet e tjera. Nuk ka në 5 milion shqiptar në botë një futbollist që të jetë luaj me këmbën e majt ta ketë vetëm. Ka Tirana një. Ta majtë aprovojë të Tiranës. Se mbase po ndoshta do luante më mirë se sa kë. Jam për të parë po misorët dakord, pra un jam dakord tash. Misorët janë bërë shumë mirë që bën. Do të shërbejnë në të ardhmen. Misorët është shumë mirë që bën, bile po janë bërë me vonesë. Duhet ishin bërë më përpara. Edhe po pastaj kam dhënë dyshim të kjo misorët. Kjo misorët janë bërë sepse nga dëshira për t'i bërë apo nga pamundësia për thirrat të tjerët. Se mbase ata që mund t'i quajmë kombëtar ja anfoinza, që luajnë jashtë, i lejojnë klubet e tyre të vinë ata të bëjnë këto misione apo jo. Duhet ta di, unë se nuk e kam të informacion, po e hes si pyetje. Do të thënë mbase se s'vinin ata të tjerë dhe kemi gjetur këtë mënyrë që të bëjmë me këta që kemi këtu. Por dhe tjetra, kur të vinë misione me Italinë, ata do vinë ata të tjerë apo do çojmë këta që kemi këtu? Se ky është problemi. Do të thonë kjo është duket pastaj kur të kemi me ta duket merrem me një dorë, hidhem me një tjetër, kupton se sa për të kaluar rradhën duket gjithë kjo punë, por shpresojmë që dalim mirë, kupton ka pasur. Profesor, ndalemi pak tek elementet që ne kemi në futbollin vendas. Trajneri Reja nuk preferoi që të jepte emra, ndoshta edhe për shkak të pozicionit që ka, por ju mendoni se ka kampionati shqiptar element që mund të grumbullohen në të ardhmen me kombëtare na dhe nëse po, a mund të jepni 2-3 emra? Unë nuk preferoj me dhënë në që t'jemi sinqert, por që jam i bindën dhe i që në ideje së teme që edhe në kampionati shqiptar mund të jenë individ të cilët mund të nimojnë dhe mund të jenë pjesë e vartimësisë ose masa e kombëtares kërësore, për këtë jam i bindën dhe gjithmonë ka pas dhe të ketë. Sepse në fundit 90% e tjene lojtarëve të cilët janë kombëtare, thuj se kënë kanë lojtarët e Super League shqiptare të cilët mund nëjë. Fatkesisht në kena pas një paraqykim të hershëm nësë. Duhet të lush jashtë kampionati shqiptar që të thirrësh me kombëtare. Kështu ka kanë paraqykimin. Në fakt një ata lojtarë këtu është akoma. Tu kanë kontribuar dhe momenti që i dalin jashtë atëherë bëhen potencialisht persona ose individ të cilët mund të jenë të ftuar te e kombëtare shqiptare. Uroj që kjo tabu dhe kote fundit. Pse ndodh kjo profesor? Po bjen. Epse nuk ka shumë faktor. Do të thashë mbi futbollit ton i ulët apo është thjesht që po doli jashtë të luash, do të thritësh më pas me kombëtare. Nuk i besojmë pra futbollit tonë. Tash në tërësi periudhat duhet një emision shumë i gjatë për të diskutuar. Nëse flasim për nivel të Super League shqiptare, unë mendoj që pak në 10 vjeçarin e fundit ka bën progres të madh. Pavarësisht pak në 2-3 sezonit e fundit sikur atë kurri fije niveli Super League shqiptare, por nëse flasim në përgjithësi, ka bërë progres të jashtëzakonshëm. Mos harrojmë klubet shqiptare me kalimet e tureve, me përfaqësimet e tyre në grupet e Europa League, çka nuk ka bërë vaki ose nuk kishte ndodhur ndonjëherë në historinë e futbollit shqiptar. Kjo nuk vjen rastësisht, mund vinë vetëm një herë. Po jo disa herë. Kuksin tur deri në tur të katërt për herë të parë në historinë e futbollit. Mandej vjen Skënderbeu me dy përfaqësime në grupet e Europa League, apo vazhdimësi e kalimit tureve tashmë të ekipeve shqiptare përveç Simjet, që ishte një dështim për mendimin tim, çka u eliminuan të gjithë ekipet në turet e para, por për 9-10 vjet përpara rresht deri para i vitit janë kaluar dy turet minimalisht të para thyse nga çdo ekip shqiptar. Do nuk ka pak kjo, ja. Do të thotë që është punu, do të thotë që ka bërë progres, do të thotë që ka rriti, do të thotë që ka edhe nivel. Jo ti marrin gjonat gri, nëse mund të them kështu.
Po më vazhdim se do të doshim që kjo rritje të vazhdjetë konstante, të jetë vazhdushme, të jetë përhershme, me gjithatë ka dhe momente që i frenimit, që ka ndodhë në çdo ekip të botës, apo në çdo futbol, po që do qofë më dhe që ka të regu dhe në këtë Super League, pra në këto nivele të rrituna, kanë dalë pikërisht edhe kontributit të në sportistëve, që kanë dhanë në këto evente, sidomos në eventet europiane. Çka do të thamë që i syni dhe vesh duhet jenë edhe në Superligën Shqiptare, që edhe vite më përpara kanë kanë lojtarë të Superligë Shqiptare, kanë kanë të cilët i rrallëja kanë prezent dhe kanë majtë dhe pesh në futbolin apo në kombëtarën e madhe. Mjafton emra të tillë, po përmendni vetëm një që për momentin po m'vjen, Anciagolli, që me Tiranën ka kanë lojtarë rëndësishëm në kombëtarën shqiptare. Një lojtar jashtëzakonisht i mirë me cilësi të mrekullueshme, nëse mund të them kështu. Dhe si rrezeti kësaj mundi, kësaj afrimit nëse mund të thamë kombëtarët, u bë një fort trampolin mund edhe kalimi në ekipet e huaja që ka rënë sy edhe për nivelin e tij dhe kontriboi për vitet tona edhe atje. Por më rënë në mendje tani vetëm Agolli, por ka shumë lojtarë të tillë të cilët kanë luajtur në nivele të tilla. Pra do të them se këtu janë lojtarë potencialisht që mund të jenë të vlefshëm, nuk mund të pretendoj që të gjithë lista e rejas duhet të jenë absolutisht. Por Reja ka përzgjedhur lojtarë kryesorë të cilët janë më të evidentuar në këto momente që flasin në Superligën Shqiptare dhe po teston, siç e ka thënë përmendimin tim me shumë të drejtë, ndeshja me Katarin është një test shumë i rëndësishëm dhe këtë ditë duhet të jenë falënderues për mundësinë që janë dhënë dhe duhet të bëjnë maksimumin e tyre të mujtën në mënyrë që të lënë shenjë dhe të tregojnë që meritojnë në një vend në vazhdimsi në kombëtare. Profesor, shohim pak më larg tani, në short kishim fat. Paktën kështu them unë, kështu thon dhe opinioni publik, por tani topi u kalon lojtarëve, u kalon stafit dhe trajnerit. Kushdo qoftë ai Reja apo dikush që mund ta zëvendësoj, a ka realisht Shqipëria shanse për të kualifikuar në European? Shanse. Nuk janë të vogla, nuk janë nuk është lehtë. Duke parë kundërshtarët që kemi. Nuk është lehtë, duhet të jena korrekt. Ne duhet shohim veti në pasyrë, ne duhet kuptojmë kush jena, ne duhet kuptojmë sa milion banor jena, dhe çfarë zhvillimit, në çfarë situatë kena kënë, dhe çfarë situatë nëllëna. Dhe kjo duhet jetë. Nuk duhet në jekun kur ambicia, apo dëshira, apo kërkesa, apo egoja, nëse mund të thamë për të pretendu dhe për të banë. Si që morë me pjesë një herë në Europian, mund të përvojmë dhe mund të përsërisim përsëri. Dhe kjo nuk është tabu ma për ne. Thash, niveli i Super Leagues, kalimet e ture me Super League, pjesëmarrja në European me kombëtarin A, përgëzim dhe fjalë shumë të mira mund të thënë për Bulkun, për 17 vjeçar të cilë arritën edhe ata të kualifikohen si e treta në më e mirë për qytetësi në European. Kjo është një diçka shumë pozitive. 19 vjeçar vjet ishin për dy gola në golavarazh ose më sa për një penallti të hapur do të ishin 19 vjeçar vjet në European. Çka do të thënë pra ka një rritje në nivel futbollin. Që fillon që nga moshat pra. Por nuk duhet të marrim edhe shumë supergjirë dhe të kërkojmë maksimumin çdo herë, as më tepër kur mund të përbohesh edhe me shorte, me ekipe, me potencial apo me superfuqi europiane dhe botënore. Nuk është e lehtë. Po gjithsesi, paktën ekipet të cilët pak a shumë janë nivelin tonë, por edhe më në lëzëna, na duhet luftojmë dhe të pretendojmë për të bërë gjëra më të mira se ç'i kemi bërë deri tash. Realisht mundësitë janë, por rritet një brez shumë i mirë lojtarësh. Jo vetëm Superligën Shqiptare, por mendoj edhe jashtë Shqipërisë tashmë po thuj janë bërë 30 vjet demokraci dhe kanë lindë breza atje dhe stëvitën në kushte optimale me profesionizëm dhe normalisht potencialisht mund të kenë edhe zhvillime të tjera dhe duhet oreksi jo duhet të jetë më i madh se çka kanë deri tash. Dabulla, kemi shanse për të shkuar në European? Shanset ka, po varet sa përqindje kanë shanset, se mund të kesh shanse 1%, mund të kesh 5, mund të kesh 10, mund të kesh 50, mund të kesh 60. Duke parë kundërshtarët sa janë përqindje. Po nuk e di këtë ta tregoj fusha e lojës, sepse unë pretendoj që ky shorti që na ra në këtë kompeticionin e fundit ishte më i favorshëm se ky shorti që na ra tani në këtë kompeticionin tani. Edhe në kompeticionin e fundit ne nuk bëmë në gjë të madhe. Domethënë ishim, nuk kishim atje ku duhet ishim. Në asë lloj drejtimi, kupton? Nuk e censorëm lojtarët të ri, nuk e bëmë në një loj kushtet se ç'a, nuk bëmë asgjë, kupton? Edhe pretendojmë që kishim short më të favorshëm se ai që me Rusin jashtë, se ky që kaluam nuk kemi besoj që të kapshim vend parë ose
vendin e parë ose dytë maksimum. Kurse ky tjetri që është është i vështirë sepse ka disa neshe që janë të vështira dhe janë skuadra të forta. Në letër mund të kesh shanse, por puna është këto shanse se sa i menaxhon fushën e lojës, sa i hedh det në fushën e lojës, sa i zoti do jesh në fushën e lojës, sepse në letra ndryshon teoria nga praktika. Kupton? Në teori mund jemi të mirë, por puna është në praktikë kemi qenë mirë. Gjatë një pjesë të mirë të ndeshjeve. Mehmeti, sa janë shanset që të shkojmë në Europian? Unë mendoj që nuk mund ta parashikojmë sepse është vetë futbolli është i paparashikueshëm edhe duhet të kemi parasysh që në elementin e kemi, duhet patjetër që të jemi me kom tok dhe të formojmë atë skuadrën që me të vërtet ka atë grupin edhe mentalitetin e duar për të shkuar në Europian, siç mendoi ishte skuadra që arriti De Biasi ta bënte, pra krijoi frymën e grupit, mentalitetin e duar dhe në aspekt sidomos me skuadrën që ajo që thot tani. Po. Ne nuk kemi lider. Lojtar lider. Është vështirë që të shkosh në Europian pa lojtar lider. Më thoi njëri një që mund ta quajmë lider, që tërheqë ekipin. Rezart, kjo ishte ajo që unë doja të thoja, domethënë grupi që formoi dhe ajo kimia që arriti të bëjë De Biasi me elementet dhe karakteret. Kishte edhe cilësi më të mirë. Ka pasur edhe cilësi. Mendoj që edhe tani kemi cilësi, por na mungon pak ajo egërësia dhe mentaliteti duhur dhe personalitetet në fushë që të në momentet veçanta kur skuadra është në momentet vështira, pra si që ka qenë 2-3 momente që i mori Broja që arriti të bëjë diferencë në dy ndeshje me Ungarinë, mendoj që duhet pa tjetër që tjetë edhe pjesa poshtë që të japi më shumë besim. Me gjitha të kjo skuadrë dhe kjo brez, po rritet gradualisht dhe besoj se është koha e duhur që ne të arrim diçka të madhe. Profesor, çfarë ka kjo skuadër më shumë apo më pak në raport me skuadrën që na çoi në Europian në 2016-ën? Po nuk është e lehtë për të bën krahasime të tilla. Po ndryshime brezash, ndryshime lojtarësh, nuk është e lehtë. Unë për mendimin tim mendoj që ka një brez më i konsoliduar, nëse mund të them kështu. Ai De Biasit. Megjithatë nuk rrin mbrapa edhe ky brez që është i sotëm. Rëndësishme është që të krijohet grupi i duhur dhe fryma e duhur për të vazhduar dhe për të kërkuar përpara, për të përmirësuar dhe për të ndeshë si i barabart, nëse mund të them kështu, të paktën thash edhe më përpara me ekipet të cilët potencialisht janë afërsisht niveleve tona, por edhe pak më anëlt se na. Për të kërkuar më të bëhen. Thash, me superfuqi mund të lush shumë mirë futboll, por është e vështirë për të pretenduar për të marrë një pikë. Nëse flasëm edhe në Europian, lut me zakonisht mirë edhe me Zvicrën edhe me Francën, por në fakt e dyja i hukme. Me i gol ndoshta, okay, me i gol, por në fundit 3 pikë që ne marrëm kundërshtari, ajo është etaloni apo parametri, nëse mund të them kështu, që matet një ndeshje futbolli, pra matet në rezultatin dhe matet me golat. Që ne duhet jena me kam top, duhet kërkojmë dhe të shohim potencialisht ato ekipe që mund të marrim, të napi maksimumin dhe pa lanë më ndaj me kërku edhe egoja futbolit, sepse në futbolit kur nuk i dihet, mund të marrësh edhe rezultate dhe pa pritën edhe me ekipet maja, por ata që na kena potencialisht mundësi për të marrë, duhet bajmë maksimumin e mujtën për të marrë. Kjo është aja që ne duhet jena të vendosim dhe për mendimin tem të kena piksonimin e duhur. Nuk është e thjesht për të bërë krahasime të tilla e De Biasit me kanë mundësi tjera, kohëna tjera, brezë tjera dhe nuk është e lehtë për të bërë krahasime të tilla. Profesor, përfitoj nga rasti. Sot po thosh kush lojtari më i mirë në botë, a Pele, Messi, Maradona, Ronaldo. Dikush ka për Maradona, dikush ka për Pele, na shkën vështrime të ndryshme të njerëzve, sepse janë edhe situata të ndryshme, janë edhe kohëna të ndryshme. Dhe nuk mund bën krahasime të tilla. Ka ndryshuar dhe brezat. Profesor, duat ju të përfitoj nga rasti dhe t'ju pyes dhe për një koment të shkurtër mund të themi për kampionatin shqiptar. Shluetur java e 11-a Biznes Superiore, si ju duket ky sezon? Si janë cilësitë në raport me vitin e kaluar? Dhe unë e përmenda dhe ma përpara që më bëhet pyetja në Superiores, unë jam i mendimit që ka një forramë të 2-3 vjetë të fundit pak në Superiores, saj përket nivelit, ju shifni se gjithë ekipet thuj se nuk kanë stabilitet në lojnat e tyre, po edhe në rezultate e natyrshëm. Nuk shohim në një ekip lider... Po pëse ndonë kjo, profesor? Pëse nuk kanë stabilitet? Këndër Beun apo për të pa Kuksin,
gjithmonë vend parë, vend dytë, këto lloj ekipesh duke futur edhe Laçin mend herë pas here, Tirana në një moment caktuar apo Vllaznia, Partizani është një si mjet, por në përgjithësi nuk po shohim më lider kampionatit, ose më thamë kështu. Unë nuk mendoj se ka i konkurrencë të fortë, kam ndihmë shumë herë edhe specialista, por edhe kolektu i gazetarë që është super kampionat, super i fort, super konkurrus, varet se si menohet, se ka konkurrencë në nivellet në alta, ka konkurrencë dhe nivellet dopta. Kështu që ju shifni kampionatin dhe të referonat e Super League si mjetë në fasë parë që marej ka oscilacionit e gjithë ekipet. Por duket edhe vjetë e kam theksu dhe si mjetë e kam theksu sa herë që kam kanë prezent me intervistat në studio të uja, ku Tirana e shof pak me një sy diçka plus ekipeve tjera. Ka një stof tjetër, ka një ekip më të ekuilibrum, ka ma shumë cilësi, ka ma shumë alternativa, ose ma sa një ekip ma i kompletum se ekipe tjera. Pjesa tjetër ekipeve, dhe më thanë, është një ekip që mund të rafsh gjithken dhe mund të rahin gjithkush. Qka do të thotë që nuk ka garanci dhe nuk ka stabilitet as një ekip në lojët e tyre. Edhe Tirana si mjet ka lanë pik, qoftë edhe merë në fushës vetë me ekipe të ardhën në Super League, sikur se po kështu dhe Partizani ishte jafte para në kryt të tabelës dhe bani dy hapa falës. Qka do të thamë edhe Vllaznia para gjyku për disa nëshe apo pik jo të lanëna me ekipe. Pikërisht për Vllaznin doja t'ju pyesja profesor, si e shihni Vllaznin këtë sezon? Flasin shumë për titullin në Shkodër, para a është e mundur që Vllaznia të marrë këtë titullin e shumë pritur? Unë thashë edhe më përpara, në Super League gjithë s'ka mund ndodhin. Pra janë ekipet mund të rafshin gjithkënd, mund të rahin gjithkush. Qka do të thëmë që nuk ka në një ekip që mundën me caktu, apo është dukshëm në një farë mënyrët ma superior, apo ma e ekulibrum, apo ma e disiplinum sa i përket lojës edhe rezultateve. Por nuk është potencialisht e pa mujtë në Vllaznia. Në fundit ndodhet në vendin e tretë dhe me diferencë vogël pikësh me vendin e parë. Që që aty janë gjithë ekipet varet se sa të vendosën dhe jenë ekipet dhe sa do luftojnë dhe në eshin e fundit për të pozicionua aty ku kanë dëshirë. Mëndaj, dëshira me mundësit, jo rralë herë nuk përkojnë. Kështu që për te i dëshirë, se edhe unë si Shkodranë kam dëshirë që da shumë Vllaznin kampione, varet se si do rrjellin në gjaret apo rezultatet dhe në eshive tjera në vërtimësi. A shumë e fështirë, shumë e fështirë. Edhe për Tiranën, a shumë e fështirë për të thanë se mund tjetë ekipi kampion apo jo. Aty janë në afrën. Tirana, Partizani, Vllaznia. Ka kodej në fund kampionatit. Prit një lëlaqin, pak se një fazi ishte në fund tabelës, të shme 2-3 fitore rresht erdi në kryt tabelës, nëse gati po bëndë dhe ja për kryt tabelës. Shumë që është një kampionat i fije i pa parashikushëm dhe i qëdiqëm, për mëndimin të. Profesor, unë ju falenderoj që ishit me ne dhe suksesa. Dhe unë ju falenderoj ju të Elisa, suksese dhe ty në punën tale, Edin po është të më kërështë edhe paneli, si Dabullën, se kam një mikë vjetër edhe si kundështarë ku kena lujtë top, por edhe kam punu pak me Dabullën dhe ruja respekt e konsiderat, si kurse edhe për tani në rëjë shumë suksese. Falenderit profesor, natë në mirë. Mirë, ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi në studio për të diskutuar më gjatë. Mirë, jemi rikëthyre në studio, me ne është të bashkuar në një lidhje Skype edhe futbolisti kombëtarës, kapiteni Vllaznisë, Denis Gurishta. Mirë mbroma, mirë se vini në Sport News. Mirë mbroma. Gurishta, si është të mbash veshur fanelën e kombëtarës, qëfar emocionës që të duron? Realisht, është emocion, fanela kombëtarës, është një rrë, është në ti, por është edhe për gjithësi, në normalisht janë shumë i që e fanjetë më rëvëllushme, do jenë gjithë më një gaqëm, kur do herë tjetë mundësia, dhe të taj me dinjitet. Si ka shkuar grumbullimi, si është punosh të stërvitesh e të luash me kombëtaren? Më ndryshe se në ekip? Jo, normalisht që është më ndryshe në ekip, sepse këto në kombëtare kemi pak ditë përgaditje, po thuj se me mere me pjesën taktike, nësta në ekipe tona është një jarë të rrët, ka për një fizike dhe një gjatë nëryshme. Normalisht duhet mësojmë edhe këtu, sepse stafi është në nëryshme, nga do që qimi mësuar një staf italian, është një staf shumë korekt.
Edhe ne jemi gati. Gurishta, më shuaj një kuriozitet. Çfarë diskutoni me lojtarët e tjerë? I keni rival në kampionat, ndërsa tani stërviteni dhe luani për krah njëri tjetrit? Në fillim mendoja se më duk pak e çuditshme, por gjithë pastaj kur bashkuam dhe me sinqeritet që gjithë janë djem të mirë, janë futbolista të mirë, jam djem mirë dhe me gjithë kam një komunikim përditshëm. Gjithë të që janë të me të përgjumëllim, të bëjmë të njëra të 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 Si është të punosh me Edi Rejan, çfarë ju kërkon, ku fokusohet më tepër? Dhe është një trajner shumë strikt në detyra taktike, më së shumti të sërvidja ti është të pjesa taktike, normalisht ne jemi futbolista të ri edhe merret më shumë me këtë pjesë. Po nuk e di, sërvidjet janë të shkurta, sepse nuk ka sërvidje shumë gjata. Nuk është edhe koha shumë gjatë, sepse ndeshja është shumë afër, ditën më vure kemi vetëm pak seanca në dispozicion. Gurishta, a diskutohet e ardhmja e Rejas aty në kombëtare? A shpreh ai vetë dëshirën për të vijuar, për të qëndruar në kryet kombëtares? Jo, realisht nuk më takon mua të flas për këtë pjesë sepse jam i ri këtu në kombëtare, por më sa shoh unë trajneri është shumë i qetë, bën punën e tij më së miri, pastaj ardhmja e di ardhmja e përket të tjerë. Gurishta, sa ju shërbejnë këto miqësore të luajtura? Ju si futbolist, por edhe kombëtares. Realisht të vërtetën, paktën ne që jemi futbolistët e superiores na shërben shumë. Pikë parë të fitojmë ndoshta edhe eksperiencë në kombëtare. Pikë dytë që të jemi në vëzhgimin e stafit teknik dhe që secili prej nesh tregon vlerat më të mira, sepse jo që në një tarmë në një tarmë teknik. Shumë shkurt edhe disa pyetje në lidhje me kampionatin shqiptar. Jeni futbollist i kombëtares, por jeni dhe kapiten i Vllaznisë, 18 pikë në 11 javë të marra, vendi i tretë. A jeni i kënaqur, është ky maksimumi i Vllaznisë apo prisni më shumë? Them vërtetën, pavarësisht se jemi 3 pikë larg vendit parë, mund të them që mundësitë tona kanë qenë shumë më të mëdha. Deri tani nuk jam shumë i kënaqur me historinë e ekipit, sepse me di forcën e ekipit, di forcën e gjithësilit për nesh, duhet kishim me shumë pikë, por kombinohet për Shqipëri, si dhe mos këtë vite shumë i çuditshëm, mundet që çdo ekip të fitoj, të tregojnë dhe shembë konkret, sepse ne kemi fitu kundër Tiranës si jashtë, kundër Zenit, kemi humbë kundër Ignatjes, ashtu edhe Partizani na ka rrafë ne, ka humbë kundër Zenit, pra që kombinohet shumë i çuditshëm. Mund të fitosh kundër çdo ekipi, por mund të mbash kundër çdo ekipi. Gurishta, keni 3 vite që e kërkoni titullin kampion, ju e njihni me detaje skuadrën, por çfarë i mungon Vllaznisë? Pse ka të vështirë Vllaznia të bëjë këtë hap të madh? Ky është viti 3 që po pretendojmë titullin kampion. Ndoshta vitin e parë që fituam Kupën e Shqipërisë nuk kishim pretendent. Rrugës dolën pretendent, sepse në fillim nuk u krijuam si pretendent, por pastaj ecuria jonë e mirë na bani që pretendojmë titullin kampion, sepse nuk e dolëm, por pak ishim duke fitu, ndërsa vjet besoj se kishim ekipin për kampion, por shumë shpejt dolëm nga gara për shumë arsye. Sa edhe këtë vit besoj se jemi pretendent titullin kampion, por jo për justifikim, por mungesat e shumta. Akoma vetëm një javë kemi luajt i gjithë ekipi i plot. Çdo javë kemi pas mungesa shumta, gjithsesi kjo nuk është justifikim sepse një ekip që pretendohet për kampion duhet të ketë shumë lojtarë dhe ne kemi shumë lojtarë, por mendoj se kur të jenë gjithë lojtarët e plotë në dispozicion, mendoj se Vllaznia do jetë më fort. Duke qenë se jeni përballur me të gjithë kundërshtarët, kë shihni si rival kryesor? Rival kryesor. E thuash edhe më parë se këtu në Shqipëri nuk ka favorit. Duhet besosh çdo ekip. Duhet të japësh maksimumin. Megjithatë është dikush një rival që ju ka hapur më tepër punë. Gjithsesi unë mendoj se Tirana, Partizani janë rivalet kryesor për titullin e kampionit. Gurishta, unë ju falenderoj dhe suksese. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. Mirë, ne do të ndjekim një insert që të përmbledhur të kategorisë superiore dhe do të rikthehemi në studio për të diskutuar më tej me Dabullën dhe Mehmetin.
11 a Biznes Superiore prodhoi shumë pak gola, vetëm 5 të tillë, mesatarisht nga një përndeshje. Megjithatë, kjo javë foli në favor të Tiranës dhe Vllaznis. Bardhe Pluve u mjaftoi vetëm një gol në ndeshje ndaj Ignatias për të marrë 3 pikë me vlerë. Një sukses që ngjit Bardhe Blut në krye të renditjes për herë të parë gjatë këtij sezoni të ri. Nuk ishte loja më e mirë të besuarve të Orges Shejit, po që u treguan cinik dhe dolën me pikët e plota. E njëjta gjë edhe për Vllaznin, që fitoi 0-1 në Kukës. Suksesi i ekipit Shkodran vlen edhe më shumë sepse mposhti një rival direkt për më tepër 3 pikë të siguruara në transfer. Tashmë Kuqe Blut janë vetëm 3 pikë larg Krejut dhe si për ironi të fatit, në javën e 12 presin Tiranën kryesuese në Loro Boriçi, ku në rast triumfi mund të merrin edhe Krejun, nëse ndalet Partizani. Të kujt janë poshtur për herë të dytë radhazi në transfer së fundmi nga Laçi, që ja doli 1-0 në fushën e vet. Kurbinasit lën një herë mirë fundin e renditjes, ndërsa Partizani lëshon Krejun dhe njëkohësisht çarmatoset me dy armë që kishte në fazën e parë, fitoret në transfert dhe reagimin kur ndalej në një ndeshje. Dy sfidat e tjera të javës së 11 nuk prodhuan fitues. Bylysi dhe Teuta ndan nga një pikë në barazimin 0-0, që vlen pak, sidomos për Dursakët që mbetën të fundit. Ndërsa Erzeni dhe Kastrioti u ndan në barazim 1-1, me Shijakasi që humbi ndisi shkëlqimin, por gjithsesi renditen lart dhe për momentin së bashku me Krutanët nuk rrezikojnë. Mirë, përpara se të nisim diskutimin në studio, ne do të ndjekim grafikisht të rezultatet që prodhoi java e 11. Mbylis Teuta 0-0, Erzeni Kastrioti 1-1, Tirana Ignatia 1-0, Laçi Partizani 1-0 dhe Kukësi Vllaznia 0-1. Ndërkohë kemi ndryshime në tabelën e klasifikimit. Tirana qëndron në krye me 21 pikë, Partizani ka shkuar tani në vend të dytë me 19 pikë, në vend të tretë Vllaznia 18 pikë, Erzeni 17, Ignatia 15, Laçi 14 pikë, Kastrioti 14, Bylis 12 pikë, Kukësi në vend të 9 me 11 pikë dhe Teuta në vend të 10 me 8 pikë. Dhe bulla, ne kemi tradit që e nisim nga Kreu, Tirana thyen Ignatian me një rezultat minimal, 1-0, nuk ishim brillant në fush, por në fund janë pikët atë që kanë rëndësi si të zhdukur Tirana. Jo vetëm këtë ndeshje, këtë periudhë ka marrë dhe Kreu në tani. Është më pak cilësore se ekipi i vjeqëm. Edhe në përgjithësi kampionati është më pak cilësore, edhe prandaj në basë është kjo gjeshe e ekipeve. Tirana si energu lirtarë me cilësi shumë të mira dhe kryesor nga herë e fundit, nga vjetë që dolem kampion, por dhe këta që ka marrë, i ka lojtarë të mirë, ka brënda gjirit saj lojtarë me vërtet mirë, dhe unë mendoj që këj mund tjetë përsëri vitit Tiranës për të ngritur prap trofeon. Për para këtore dy ndeshjeve kjo zhvilluan së fundmi, unë pretendoja dhe mendoja që këj kampionat do ndaheshe midis Tiranës dhe Partizanit, por e shofë që Partizani ka filluar nuk është, e shof pak të fiku këto dy ndeshjet e fundit dhe shof një vitalizim të Vllaznis. Edhe mund bëhet qevi që Vllaznia është afruar Kreut. Edhe, por prap mendoj që ka është rrugë gjatë për para dhe një gabim mund të zbresi disa shkallë më poshtë. Unë si ishtë lojtari Tiranës dhe si tifozik i këti klubi, do të dëshiroj që kjo mos të ndodhë të Tiranës, ka potencialin që në vërtet dali kampion, ka potencialin që ka lojtarë të mirë brenda gjirit vetë, ka favorin që ka lojtarë me eksperiencen e dur për dali kampion, se nuk ka, do të thënë, nuk to 4 vjetë Tirana ka dalë sa i bje dyre kampion, shpresojmë që tjetë kytë, tjetë herë e tretë që dalim kampion. E se këtu mund tjetë Mehmeti që mund... Po sigurisht, do bërëm dhe akord me Meti kishtë pas 20 vjetë është Partizani ka marri kampionat para, sa ishte, para 4-5 sezonës, para 4 vjetë është. Tirana është me freskët, dhe unë do të shpresoja të dilën e sukses, por përveç teorive, të shpal kampion praktika në fush. Kush luan, kush është më i uritur, kush e dëshiron më shumë, kush sakrifikon më shumë, a i do të, në fund, do të arritë angre për sëri titullin kampion. Mehmeti, Bie dhe Miti Gjigja, 4 ndeshje pashënuar, a duhet të shqetësohen te Tirana? Unë mendoj që nuk duhet të shqetësohen, sepse Gjigja është një lojtar me cilësi shumë të mira, po duke pasur parasysh që edhe kundërshtarët marrin masat për ta neutralizuar, dhe shikojmë që ka realizuar Asani apo Patrik. Dhe mendoj, dy fjalët mund të them dhe për Tiranën, që ndryshon shumë
vit pas viti, por është aty sepse ka mentalitetin e duhur. Ndoshta Tirana do të ishte më e frikshme nëse do kishte një 9-1 pikë referimi. Besoj se nuk e ka. Edhe Patrik, lojtari i ri që e ka marr Rishtas tani, mendoj që është një lojtar linja anësore, majtas ose djathës, winger siç e thuhet në gjuhën moderne, dhe ndoshta po ta kishte edhe këtë lojtar, mund të ishte edhe shumë më stabil në rezultate dhe në lojë. Dhe Bulla, Mehmeti u shpres se Tiranës i mungon një 9, por në 11 javë kanë shënuar 19 gola. Nuk janë keq me shifrat, ë, si duket sulmi i Tiranës tani. Po deri para dy javësh ishte keq me shifrat se ishin në vend dytë me 4 pikë larg fundit parë, kur kishin fituar derbin, për sulmin. Kur kishin fituar derbin, Tirana ishte erdhën para dy javësh, ishte 4 pikë larg fundit parë, larg Partizanit që e kishte mundur Tirana në derbi. Domethënë që deri atë moment duhet t'i marrësh ndeshjet një nga një. Tirana vërtet shënon, por është vërteta që tha që shënon shumë, por vërteta që tha tani që nuk ka një pikë referimi në sulm. Po them deri diku Xhixha. Por dhe kur Xhixha nuk funksionon, kur nuk funksionon mirë, Tirana ka vështirësi në manovrën e vetë sulmuese. Ka ndjen më vërtet vështirësi. Por duhet që këtë mbulimin që mund të bëjnë Xhixhës kundërshtarët, kur ja din vlerat e tij, kur mund ta mbulojë me një ose me dy lojtarë që mund ose në zonë, Tirana duhet të gjejë një taktikë tjetër që nëse skuadra kundërshtare arrin ta mbulojë Xhixhën me dy lojtarë, duhet hapi ajo do krijojë një hapësirë tjetër skuadra kundërshtare sepse do largojë një lojtar nga ai zona e caktuar për të mbuluar Xhixhën. Duhet me ndonjë lojtar tjetër ose me taktikë tjetër që këtë zhbalancim të kundërshtarit Tirana ta shfrytëzojë. Deri tani e ka shfrytëzuar, okay, kemi marr pikët, jemi vend parë, por nuk ka se jemi të sigurt. Kjo është ide. Unë e shoh që është do ndeshje. Do të bëhen dhe ndërhyrje. Është vështirë që të djesh lojtar të mirë në merkaton e janarit. Është shumë vështirë. Edhe kur kemi marr Seferin para një vit e gjysmë, që u erdhi në merkaton e janarit, donte të gjitha të fallë që të merrte formën e vet sportive dhe veten e tregoi vitin pasues. Do të thonë është vështirë që të djesh lojtar të jetë me formë optimale dhe të jetë gati për të ndihmuar skuadrën. Gjithmonë do vi me probleme, siç edhe Seferi i cili ishte i dëmtuar, ju desh 6 muaj që të vinte në formën e tij më të mirë dhe bëri diferencën një vit kohë. Ideja është të konsolidohet lojtarët që ka. Do të thonë që ata të luajnë të njohin më mirë lojën e njëri tjetrit, të shprehin më mirë aftësitë e tyre fizike, teknike, taktike edhe individuale dhe të ngrenë kupën fund. Por ka dhe elemente që mund të ngresh kupën. Përveç fushës. Puna sa e duan një dhe sa shok janë lojtarët brend në një skuadër mbas ndeshjeve, mbas stërvitjes. Pa, mund të hanë një drekë bashk, pinë kafe bashk, shoqërohen bashk në jetën e pas stërvitjes, pas fushës, pas ndeshjeve, pas sportit. Kjo tregon kjo mbledh skuadrën, kjo mbledh grupin dhe kjo bën që të dëshira të jetë e madhe dhe mendoj që ajo skuadër që e ka këtë, dhe Tirana vjet e ka pasur, prandaj po e quaj si pikë kryesore, po e ka edhe këtë vit. Mendoj që është në rrugë mbarë dhe besoj që do jetë kandidati kryesor për të përfitimin e titullit kampion. Mehmeti, pse kanë të vështirë ekipet shqiptare të ruajnë grupin? Ndodh me Partizanin thuajse çdo sezon, gjithashtu dhe me Tiranën. A është kjo arsyeja ndoshta sepse asnjë skuadër në vitet e fundit nuk po arrin të fitojë dy herë titullin radhazi, hera e fundit daton që në kohën e Skënderbeut. Kjo është e vështirë që unë t'i përgjigjem kësaj pyetje, sepse normalisht këtu vuan futbolli shqiptar, dhe po ta shikojmë që kemi regres në përsa i përket cilësis, sidomos të 2-3 vjetët e fundit, ne kemi marrë shembull pozitiv si që ishte Skënderbeu i Korçës, që bëri shumë mirë, apo Kuksi që kanë arritur në Europë apo Laçi, sepse kanë mbajtur boshtin vertikal, dhe kjo pra është ajo pika e referimit që një klub i madh nuk duhet të ketë shumë ndryshime. Kemi atë problemin që lojtarët që janë me personalitet dhe që kanë dhënë për klubin minimalja duhet të kenë kontrata 3-4 vjeçare, dhe jo sa një moment që vjen një ofertë dhe duhet ta japim, sepse ne duhet kërkojmë që të bëjmë grupin dhe mos kemi mentalitetin për të shitur, por të bëjmë grupin dhe fitojmë nëpërmjet kalimit në grupet e Europës për të marrë ato buxhetet që ka nevojë çdo skuadër e futbollit shqiptar, dhe nëse pastaj arrim të shesim një ose dy lojtarë që
me të vërtet ja vlen, por jo për t'i shitur këto lojtar që bëjnë diferencën në kampionatin ton me shifra shumë të vogla. Pra, mund shesësh një lojtar me shifra shumë të mëdha që i sjell benefite mjaft mëdhaja skuadrës. Kjo pra mund të jetë një fizionomi apo filozofi e çdo klubi dhe për të arritur që të bëj diferencën që të kemi ato fitore të rjesht dhe si që thate edhe juve, gjitha skuadrë, marim shembull edhe Tiranës, doli kampion, pothuajse 5 element mjaft cilësor dhe e shikojmë këtë vit që nuk arrin dot dhe me shumë vështirësi pa arrin të zëvendësoj. Mehmeti u zbeh, mund themi dhe kjo magjia e Kolelës, dy humbje radhazi me Laçin, me Egnatian, a duhet të shqetësohen tani në kampin e kush? Atëherë, duke qenë dhe pjesë prej vitesh e ati klubi, unë mendoj që duhet jemi shumë kujdesshëm, jo vetëm, dhe unë e mendoj në aspektin profesional, trajneri i Partizanit duhet jetë shumë i kujdesshëm, por dhe lojtarët, sepse duke pasur parasysh që unë e njoh shumë mirë filozofinë e tifozërisë kuqe që janë shumë të ndjeshëm, e pranojnë jashtëzakonisht lojën e bukur, por në qoftë se arrin të bësh një lojë të bukur dhe dominante, nuk mendojnë shumë për rezultatin, pra kërkojnë skuadër sulmuese. Duhet jenë shumë kujdeshëm për sa i përket deklaratave dhe duhet jenë në unison. Pikërisht deklarata, e që nuk kuptova unë ishte kjo deklarata e Kolelës, i cili u shpreh se shqyrë që zbritëm nga kreu. Tani unë mendoj që... Merën mënd të tila. Por mendoj që trajneri Partizanit, ndoshta ai nuk e din se çfarë klubi përfaqëson në Shqipëri, dhe normalisht mendoj që një trajner në një skuadër siç është Partizani duhet të jetë shumë i ekuilibruar, sepse duhet ditë menaxhoj jo vetëm pjesën e klubit apo lojtarët, por duhet menaxhoj edhe tifozërin, sepse është shumë e ndjeshme dhe duhet jenë shumë të kujdesshëm për sa i përket, sepse futbolli luhet për tifozat, dhe unë njoh shumë mirë filozofinë e tifozave të Partizanit që kanë bërë maksimumin kur ka qenë vitet më të errta Partizani, dhe atë e dim shumë mirë, e di gjithë Shqipëria se çka kanë bërë për atë klub, dhe duhet keni çik më respekt për emocionet, jo vetëm për tifozërin, por edhe për klubin, për ata që investojnë, sepse duhet jenë shumë kujdesshëm për sa i përket deklaratave, jo vetëm trajnerit, por të gjithë komponentëve, duke filluar që nga lojtarët, drejtorët apo deri lart. Dabulla, shkurt, çfarë ka Partizani më shumë se Tirana, dhe pastaj do të përgjigjet Mehmeti, çfarë ka Tirana më shumë se Partizani? Jo, unë nuk ajo do të përgjigje se... Duke parë lojën gjatë tyre 11 javëve. Jo, do të them kështu, se ti bërë pyetje përpara si u duk Rama Gjie e Kolelës, ëndra. Unë kam besuar ne që ka në ëndër këtu Partizani me Kolelën. Unë mendoj që sidomos Partizani ka ato pikë që ka në këtë fazë kampionati, sepse ka emrin e madh. Kamera shqiptar, jo se ka bërë Kolela një gjë jashtëzakonshme. Dhe pretendoj që një ekipe shqiptare, sidomos të traditës, funksionon shumë herë më mirë me trajnerë shqiptar. Dhe sidomos dhe kur ata trajnerë janë që dhe njohin mentalitetin e klubit që duan drejtojnë, janë për mua kanë më tepër shanse për të arritur sukses. Unë nuk pretendoj që Partizani do arrijë gjatë. Do arri në diçka gjatë me trajnerët e huaj, se nuk e ka bërë asë dhe për pare, që kanë qenë trajnerë me CV më të mirë se sa kjo që kanë aktualisht. Partizani ka ato pikë që ka thash për faktin që ka emrin e madh si klub, dhe e dyta që kanë gabuar tjerët më shumë, dhe ka rënë cilësia e kampionatit. Por këtu dhe jemi që nesër do vinë do vështirësohen, Edhe kam halli sa jo ëndra që theti për para më kthehet mangthi Partizani, dhe unë besoj që është drejt rrugës të mangthit. Sepse vetëm ajo shpreja që thati ju që drejtari trajnerit me ziprisim që të binim nga Maja. Mund të ishte edhe pak ironi për kundërshtarët. Po prandaj thashëm që atje lart merren mend, duhet të mësohesh që të rrish atje, të qëndrosh lart. Se kur Partizani nuk e duron impresionin, po thua. Ky është ndryshimi. Që më pyetë dhe për pyetën që ky është ndryshimi, duhet dish të durosh presionin. Besoj që Partizani aktual bashkë me trajnerin aktual dhe me atë që deklaroi vetë në pas ndeshjes që humbi me ndeshjen e fundit që humbi, tha që sigurisht që dolëm, unë mendoj që është trajneri që nuk e mban presionin ose mbas atë si intereson presionin, çfarë rëndësie ka. Mehmeti, çfarë ka Tirana më shumë se Partizani? Unë mendoj që shkurt. Shumë shkurt, atëre, Tirana ka lojtar kampion për bërje, kurse Partizani ka element shumë cilësor,
por nuk ka nuk e kanë fituar akoma titullin, besoj se të gjithë pothuajse nuk kanë arritur ta fitojnë, por megjithatë mendoj që ka mjaft cilësi Partizani, por do t'i duhet një frym grupi dhe një uri shumë e madhe dhe mentalitet fituesi, por mendoj që në këtë kampionat do ta i ka shanset për ta fituar, por duhet bëjnë mrekullin dhe duhet të menaxhojnë shumë mirë për sa i përket presionit. Pra siç ishte që fazën e parë kryesuan gjatë gjithë fazës, por në tilla situata kur ti rëshket, atëherë duhet dish të menaxhosh jo vetëm lojtarët, por i gjithë klubit, menaxhosh situata të vështira siç ndodhen në këto situata. Jemi në limit të kohës, dua edhe një koment për ekipet që në fillim cilësoheshin surprizë e kampionatit, Erzenin dhe Egnatian, por dhe për ekipet në fundin e tabelës, Kuksin dhe Teutën. Ndajni vet kush do të flasi për surprizën dhe kush për fundin. Surprizë. Kjo thash nga që ka rënë cilësia e kampionatit. Skuadrat janë bërë pak a shumë një lloj. Dhe është ajo, dhe këto ekipet që mbase në letër që kanë qenë pak të dopta në fillim të kampionatit, kanë treguar që dhe kanë marrë pikë me merit në fushën e lojës. Unë shoh problematikë shumë madhe dhe kam frikë se durrë si është në ujëra jo të Teuta, në Teuta është në ujëra, në tonë ujëra jo të mira, kupton, dhe mund të jetë deri tani është me ato që ka shfaqur në fushën e lojës, është një kandidat kryesor për të rënë këtë vit. E dyta deri tash nuk është shfaqur akoma se kush është potencialisht për të rënë. Do të thonë është akoma e pa qartë. Por Teuta me këto që ka me këto ndeshje me këto pikë që ka marrë dhe me ndeshjet që ka zhvilluar tani është kandidati kryesor për të dalë nga kategoria. Unë nuk do ta uroja sepse është ekip që i duhet kampionatit tonë, është ekip i traditës, është një qytet sportdashës, luan futboll qet atje, kupton? Por pikët që e kanë lënë në fund tabelës. Unë mendoj do flas pak shkurt atëherë për Egnatian, mendoj që ka bërë një ekip mjaft simpatik përpos edhe investimit, por edhe dy skuadrat siç janë Kastrioti dhe Erzeni janë skuadra që menaxhojnë shumë mirë lojtarët e rinj që duan të promovohen, prandaj dhe kanë prezantime shumë të mira. Do të thoj edhe dy fjalë për Teutën, besoj se do ta kemi do bëjnë maksimumin që dalin nga ajo situatë, sepse me të vërtet Superliga pa Teutën është, sepse i ka dhënë futbollit shqiptar, është një skuadër mjaft simpatike. Mirë, kemi ardhur në fund të Sport News dhe për sonte. Unë ju falenderoj ju që na ndoqët, falenderoj Mehmetin, Dabullën, Armando Cungun, por dhe Gurishtën. Ne do të shihemi së bashku nesër në orën 17:30 me Sport News, si çdo ditë. Deri atëherë bashkëmirëpafshim, natën e mirë.